E shtuna e rikthen pensionistët sërish jashtë, ndërkohë që prej orës 17:30 të së premtes, fundjava është sërish në karantinë. Të moshuarit u lejuan të qarkullonin të lirë, duke respektuar masat e distancimit social, deri në orën 11 të paradites së ditës së sotme. Ndërsa përsa i përket vendimit të qeverisë për lejuashmërinë e tyre vetëm një ditë në javë, shumica u shprehen të kënaqur. Mjaftueshëm, shumë mjaftueshëm, jemi mjaft aman e kemi. Deri javën tjetër pastaj. Po, deri javën tjetër. Tre herë kemi dal. Dolëm të shtunën, dolë edhe i ditë që mora pensionin ke shkallët edhe kaq. Kam 50 ditë që s'dal për shtëpi. Sot kam dal për ato. Bëj çfarë mjaftueshëm për ne plek dalim nga pak marrim shikajet pasës. Por jo vetëm kryqyteti u pushtua nga gjyshrit dhe gjyshet, një panoramë e tillë u pasqyrua në të gjithë Shqipërinë me ndërgjegjësi më të lartë nga ana e qytetarëve. Pak si ndjem në formë sportive. Nuk kam më. Letyp, fizikulturë dhe mërtis, internet, punë shtëpje, lajen, pasra shtin, janë motive që duhet të të shtyn e para punës edhe për mbajtur fizikun në formë, po dhe për të bërë punë bashkë me bashkëshorten edhe për të kaluar karantinën mirë dhe botë. Për masat që ka marrë qeveria, janë shumë të domosdoshme edhe kështu të vazhdoj. Kështu të vazhdoj. Kemi falenderime për juve, të gazetarët, mjekët, infermierët, policia, shtetit, që jashtë gjithë anë kemë. Edhe po e menagjon jashtë zakonisht mirë këtë punë. Do e tjeni dakord me masat e ndërmarë? Uff, 100%. I ke respektuar të gjitha? Po, i kam respektuar. Për kohë në ndjeme, vetëm sot doda edhe për para një avë që edha. Së kam dalë. Po, s'kina edhe mundësi me hecë. Unë mjaftojnë për vetit, unë mjaftojnë. Faleminderit. Faleminderit. Kja për të bërën tonë, për shletin tonë, për bashkëshkuen në atë botë. Me një herë pas shëtitjes së gjyshërve në fashorarin e caktuar, agjensia e parqeve nisë dezinfektimin për të mirëpritur nënat me fëmijët. Dërsa kryeministri Rama, duke përcjell pamje nga pensionistët në rrjetin social, u shpreh se sa shumë dashuri duaj për rritjen e fëmijëve, sa shumë punë mund për familjen e Shqipërinë, sa shumë sakrifica, pa e shumë mirëkuptime modesti në pranimin e tyre, sa shumë shembuj qytetarie në ditë të vështira si kjo, sa shumë borxhe për ta sot e përgjithmonë.